Përshëndetje, koleg. Fillojmë mbledhjen e Komisionit Hetimor për kontrollin e ligjshmërisë veprimeve të kryer nga ana e Presidentit të Republikës Shqipërisë në kuadër të ushtrimit të kompetencave të tij lidhur me zhvillimin e zgjedhjeve për organet e qeverisë vendore, si dhe për të kontrolluar ligjshmërinë e veprimeve dhe të procedurës ndjekur nga Presidenti i Republikës në kuadër të emërimit të gjyqtarëve kushtetues. Më lejoni që përpara se të fillojmë me rendin e ditës, të bëjmë listë prezencën. Në këtë mbledhje të komisionit marrin pjesë deputetët Ulsi Manja, Alban Zeneli, e kam linë zotin Zeneli, po, Vasilika Hysi, prezent, Jotilda Bushka, prezent, Bashkim Fino, prezent, Alket Hyseni, prezent, Halit Valteri, kolegu Valteri është në linë, nuk është për momentin prezent, kolegu Ryqi është prezent, dhe kemi prezent edhe zotin Spartak Brau si antar zëvendësues dhe zotin Arlind Çarçani si antar zëvendësues. Ndërko, mungon kolegu Adriatika Limadhi dhe zotin Valteri që do të bëhet shumë shpet pjese kësaj mbledhje të komisionit hetimor. Pra, kuorumi është i pranishëm për të vazhduar me rendin e ditës, në bashkëpunim dhe me nënkryetarin e komisionit zotin Alban Zeneli, unë kam firmosur urdhrin nr. 9 datë 26 i shtati falsash datë e pak e një datë 10/7/2020 për thirrjen e mbledhjes komisionit hetimor me këtë rendite. Miratimi i procedurës verbale të mbledhjes komisionit të datës 20/12/2019, falni 31/3/2020 dhe administrimin e opinionit komisionit Venecias dhe provat e tjera që kanë kolegët deputet, si dhe diskutimin mbi provat e administruara. Kolegët janë dakord me këtë rendite, pra miratimin e procedurës verbale të mbledhjes komisionit hetimor datë 31/3/2020, administrimin e opinionit komisionit Venecias si dhe provat e tjera që kanë ardhur dhe një diskutim mbi provat që ka administruar komisioni. Si fillim, hedhim në votim procedurën verbalin e mbledhjes komisionit datë 1/3/2020. Për procedurë. Po, zoti Valteri, mbylleni pak mikrofonin. Sekretar. Se për vonesë një herë kolegëve, po një pyetje kisha vetëm kaq. Po bën gati 8 muaj ky komision, edhe është i vetmi komision parlamentar që vetëm bën shtyrje dhe vetëm miraton proces verbal edhe seanca dhe nuk ka bërë asnjë hap konkret për atë çka jemi mbledhur. Ja kemi kthy këtë komision në shto ujë, shto miell sa herë ju majoranca keni dash ato përplasjet me presidentin e Republikës dhe sa herë bëni marrveshje. Nëse ky komision hetimor është bërë për të vlerësuar që presidenti i Republikës ka shkelur apo jo kushtetutën dhe duhet shkarkuar, hajtë japim drejtim ose ta mbyllim fare dhe Zot ndaroj se s'po merret vesh asnjë gjë. Sa herë ju acarohen marrëdhëniet me Ilir Metën, ju thrisni komisionin. Çfarë do bëhet me këtë komision? Këtë do të kryetar. Pastaj fillojmë me miratojmë proces verbal dhe merrojmë drejtite. Faleminderit. Zoti Valteri, unë të falenderoj për ndërhyrjen. Por në fakt ky komision është në përfundim të punës tij. Dhe nësi i referohemi rendit ditës që kemi sot, është administrimi opinionit Komisionit Venecias dhe provat e tira që mund kënë kolegët, sepse unë do ta hapim pak më vonë, do kemi dhe një diskutim për këtë gjë, dhe një diskutim mbi provat. Dhe referuar nenit 19 të ligjit për Komisionit Hetimore, pasi ky komision
të bëjt diskutimin mbi provat e administruara, do të deklarojmë mbylljen e hetimit dhe sigurisht do prezantojmë raportin para prak për komisionin hetimor. Raporti cili do të miratohet në këtë në një mbledhje të radhës të komisionit hetimor dhe më pas do t'i paraqitet seancës plenare për diskutim. Pra, e thënë më qartë, këtij komisioni i mbaron afati në datën 30 korrik të vitit 2020, por raporti i komisionit hetimor për seancën plenare do duhet të jetë gati brenda datës 18 korrik. Pra, ky komision do ketë një produkt, zoti Valderi. Unë nuk kam arsye ta paragjykoj produktin që do të nxjerr ky komision, raportin e këtij komisioni, por sot kemi këtë rendite që i hap rrugë edhe asaj që ju parashtruat pak më parë. Pra fillimisht kemi procesverbalin e mbledhjes të datës 31/3/2020. Dakord me procesverbalin? Pro, kundër s'ka asnjë abstenim. Miratohet procesverbali i mbledhjes komisionit i datës 31/3/2020. Lidhur me pikën e dytë të rendit të ditës, është administrimi i opinionit të komisionit të Venecias i datës 19 qershor, pra opinioni numër 978, datë 19 qershor 2020. Si që jeni ndjeni ndëruar koleg, këti komisioni i oshtuar objekti edhe në lidhje me ligjshmërinë e veprimeve dhe procedurës së ndjekur nga ana e Presidentit Republikës në kuadër të emërimit të gjyqtarëve kushtetues, në datën 30 dhjetor vitit 2019, kryetari i Kuvendit të Shqipërisë zoti Ruçi i është drejtuar Komisionit Venecias për të patur një opinion ligjor në lidhje me ligjshmërinë dhe veprimet dhe procedurën e ndjekur nga Presidenti Republikës në kuadër të emërimit të gjyqtarëve kushtetues. Ky opinion ka ardhur në Kuvendin e Shqipërisë në datën 19 qershor 2020, është përkthyer dhe u është vënë në dispozicion të gjithë kolegëve deputet të këtij komisioni hetimor, pra ju e keni marrë këtë opinion. Dhe unë ju ftoj të nderuar kolegë, ta votojmë që ky opinion i Komisionit Venecias të bëhet pjesë e gjithë dokumentacionit që ka administruar Komisioni Hetimor, e më pas, nëse ka edhe prova të tjera që kolegët duan t'i depozitojnë Komisionin Hetimor, janë të ftuar t'i bëjnë. Jeni njohur me opinionin e Komisionit Venecias, besoj, e keni marrë që të gjithë. Atërës, me vendim ndërmjetëm, kush është dakord që opinioni numër 978 i vitit 2020, datë 19 qershor i vitit 2020, të bëhet pjesë e dosjes së komisionit hetimor? Pra, kundër s'ka, asnjë abstenim, miratohet, po një kundër? Po, zoti Valteri, është kundër. Kundër. Po. Dhe pika e tretë e rendit ditës, nderuar koleg, është diskutimi mbi provat e administruara. Nuk e di, ka prova të tjera që kolegët e komisionit do duan t'i depozitojnë në sekretarinë e komisionit? Nuk ka. Atë skalojmë në pikën e tretë të rendit ditës, që është diskutimi mbi provat që kemi administruar si komision hetimor. Më lejoni fillimisht që të bëj një parashtrim të të gjitha provave që ne kemi administruar, si pas planit hetimit, që ne kemi miratuar si komision, qoftë për zgjedhjet, anullimin e zgjedhjeve të 30 qershorit 2019, po ashtu edhe në kuadër të kontrollit dhe ligjshmërisë veprimeve të kryera nga Presidenti i Republikës në kuadër të emërimit gjyqtarëve kushtetues. Me vendimin numër 15 të vitit 2020, Kuvendi vendosi shtyrjen e afatit komisionit hetimor deri me datën 31/7/2020. Duke qenë se mbetën 19 ditë nga afati përfundimtar, Komisioni Hetimor në mbështetje të nenëve 19, 20 dhe 22 të ligjit numër 88/91, datë 2/5/2002, për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore të Kuvendit, duhet i përmbush të gjitha pikat e planit të hetimit dhe kur ky komision krijon mendim qartë lidhur me çështjen objekt hetimi,
deklaron përfundimin e hetimeve me vendim ndërmjetëm dhe kalohet në miratimin e raportit përfundimtar të komisionit. Mbështetur në dispozitat e mosipërme të ligjit, pikës 2 në 25 rregullores kuvendit dhe planit të hetimit miratuar me vendimet e ndërmjetme komisionit hetimor numër 6 datë 3/9/2019 dhe numër 10 datë 20/12/2019, komisioni duhet miratoj me vendim përfundimtar raportin përfundimtar të hetimeve, i cili përmban konkluzionet e hetimit, prova që kanë çuar komisionin këto konkluzione, si dhe propozime për zgjidhjen e çështjes ose masa ndëshkimore për personat përgjegjës nëse ka të tillë. Raporti përfundimtar i paraqitet seancës plenare të kuvendit brenda 7 ditëve nga data e marrjes vendimit përfundimtar të komisionit. Me paraqitjen e raportit përfundimtar në kuvend, ky komision hetimor pushon se ekzistuari veprimtarinë e tij. Për sa më sipër, duke qenë hendja e fundit e muajit korrik, është data 25/7/2020 për të respektuar afatin e mosipëm për paraqitjen në seancë plenare të raportit përfundimtar, lind detyrimi që ky komision hetimor miratoj brenda datës 18/2020 me vendim përfundimtar raportin për seancën plenare. Janë administruar në cilësinë e provës nga komisioni hetimor informacionet e ardhura nga institucionet lidhur me objektin e hetimit, si dhe proces verbalet e seancave dëgjimore të zhvilluara nga komisioni hetimor si më poshtë. Është administruar dosja e plot e vendimit Kolegjit Zgjedhor Gjykatës Apelit Tiranë datë 24/6/2019 me paditës Partia Unitetit Kombëtar, i paditur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe me objekt kundërshtimin e vendimit numër 836 datë 13/6/2019 Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, me anën e cilit është vendosur rrëzimi i kërkesës Partisë Unitetit Kombëtar për të regjistruar nga zgjedhjet për pushtetin vendor të datës 30/6/2019. Është kërkuar kjo provë nga Komisioni Hetimor me vendimin numër 5 datë 15/7/2019 dhe është depozituar në kuvend me datën 23/7/2019 me shkresën e gjykatës apelit numër 2472 fraksion 1 protokolli datë 22/7/2019 si dhe shkresa e komisionit hetimor dërguar kolegjit zgjedhor. 2. Është administruar shkresa institucionit presidentit me numër 2502 fraksion 13 protokolli datë 19/7/2019 përgjigje e letrës kuvendit. Kjo shkresë është kërkuar me vendimin numër 5 datë 15/7/2019 komisionit hetimor dhe është depozituar në kuvend me datën 2/8/2019 si dhe shkresa e komisionit hetimor dërguar institucionit presidentit. 3. Është administruar shkresa e drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit numër 5962 fraksion 1 protokolli datë 31/7/2019 drejtuar kuvendit Shqipërisë mbi kërkesën e komisionit hetimor të kuvendit Shqipërisë. Kërkuar nga komisioni hetimor me vendimin numër 5 datë 15/7/2019 dhe është depozituar në komision me datën 1/8/2019 si dhe shkresa e komisionit hetimor drejtuar drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit. 4. Është administruar shkresa e prokurorisë përgjithshme numër 1978 fraksion 3 datë 31/7/2019 dërgohet informacion mbi procesin zgjedhor. Edhe kjo shkresë i është kërkuar me vendimin numër 5 datë 15/7/2019 të komisionit hetimor dhe është depozituar në kuvend nga prokuroria përgjithshme me datë 31/7/2019. 5. Është administruar shkresa e qendrës së botimeve zyrtare numër 1100 fraksion 1 protokolli datë 22/7/2019 përgjigje shkresës tonë me numër 2502 fraksion 19 protokolli datë 19/7/2019 dhe është depozituar në kuvend me datë 22/7/2019 nga qendra e publikimeve zyrtare. 6. Është administruar në komision shkresa autoritetit medjave audiovizive numër 28/12 fraksion 1 protokolli datë 22/7/2019 kthim përgjigje komisionit hetimor të kuvendit dhe është depozituar pranë komisionit me datën 23/7/2019. 7. Është administruar shkresa e komisionit qendror të zgjedhjeve me numër 13/665 fraksion 1 protokolli datë 27/7/2019
kthim përgjigje komisionit hetimor të kuvendit dhe kjo përgjigje është depozituar në komision në datën 29/7/2019. 8, po ashtu pjesë e dokumentacionit që ka komisioni hetimor është kërkesa e 55 deputetëve për nisjen e procedurës së shkarkimit nga detyrat e presidentit të Republikës zotit Ilir Meta me datë 26/6/2019. 9, është raporti i komisionit për çështjet ligjore, administratën publike dhe drejtat e njeriut për shqyrtimin e kërkesës së një grupi deputetësh për nisjen e procedurës shkarkimit nga detyra të presidentit të Republikës zotit Ilir Meta, datë 26/6/2019, kërkuar nga komisioni hetimor me vendimin numër 5, datë 15/7/2019. 9, është administruar kërkesa e 55 deputetëve për shtimin e objektit komisionit hetimor, për kontrollin e lishmërinë e veprimeve dhe procedurës të ndjekur nga presidenti i Republikës në kuadër të emërimit të gjyqtarëve kushtetues. 10, është administruar vendimi numër 128, datë 21/9/2019, të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për listën përfundimtare të renditjes kandidatëve për gjyqtarë në gjykatën kushtetuese, për vendi vakant, vakance plot e shpallur nga presidenti i Republikës në datën 7/2/2018, së bashku me raportin e renditjes kandidatëve. 11, vendimi numër 132, datë 21/9/2019, i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për listën përfundimtare të renditjes kandidatëve për gjyqtarë në gjykatën kushtetuese në vendin vakant. Vakance plot të shpallur nga presidenti i Republikës në datën 4/3/2019, së bashku me raportin e renditjes kandidatëve. 12, raporti i Këshillit Legjislacionit për shqyrtimin e kërkesës kryetarit kuvendit mbi kushtetueshmërinë e vijimit procedurës që do të zbatojë kuvendi për votimin e vakancave në gjykatën kushtetuese të shpallura nga kuvendi me datë 12/2/2018 dhe 4/3/2019. 14, shkresa numër 716, fraksion 1, datë 8/11/2019, institucionit presidentit Republikës për njoftimin e kryetarit kuvendit për vendimin e pezullimit të procesit për plotësimin e vendit vakant në gjykatën kushtetuese, vakance plot e shpallur nga presidenti Republikës në datën 4/3/2019. 15, është administruar shkresa e kryetarit kuvendit drejtuar Këshillit të Emërimeve në Drejtësi numër 3973, datë 8/11/2019. 16, është administruar përgjigja e dërguar nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi në lidhje me ecurinë e procesit të zhvilluar nga presidenti i Republikës dhe Kuvendi i Shqipërisë për plotësimin e vakancave për anëtar gjykatës kushtetuese, dërguar me shkresën numër 716 fraksion 2, datë 8/11/2019. 17, është administruar nga komisioni dekreti i presidentit të Republikës numër 11313, datë 15/10/2019 për emërimin e zotit Besnik Muçi, gjyqtar të gjykatës kushtetuese, publikuar në fletoren zyrtare numër 142, datë 22/10/2019. 18, është administruar dekreti numër 11350, datë 13/11/2019, të presidentit të Republikës për emërimin e zonjës Marsida Xhaferllari, gjyqtare në gjykatën kushtetuese. 19, është administruar fletoria zyrtare numër 151, datë 9/11/2019, ku është votuar vendimi numër 132 i vitit 2019 i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, ku zonja Arta Vorpsi është renditur e para në listën përfundimtare të kandidatëve. 21, është depozituar shkresa e presidentit të Republikës me numër 2941 fraksion 1 protokolli, datë 31/8/2019, dërguar Këshillit të Emërimeve në Drejtësi mbi veprimtarinë e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi në procesin e verifikimit të kandidaturave mbi plotësimin e vendit vakant për gjyqtar në gjykatën kushtetuese, shpallur nga presidenti i Republikës me dekretin numër 10/723, datë 7/2/2018, depozituar në kuvend me datën 5/5/2020 me shkresën numër 109 protokollit, datë 5/5/2020 Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. 21, kopja e vendimit gjykatës administrative të apelit numër 201, datë 22/8/2019, me objekt fuqizimin e vendimit numër 108, datë 2/8/2019, për ndalimin e kandidatës Jacqueline Peto në vendin vakant për gjyqtar në gjykatën kushtetuese, vakance përkohshme e shpallur nga presidenti i Republikës
në datën 7/2/2018 dhe lejimin e kandidimit të Jacqueline Petros për vakancën e përkohshme të shpallur nga presidenti në datën 7/2/2018 dhe është depozituar në kuvend me shkresën numër 109 protokollit datë 5/5/2020. Po ashtu, në komision është administruar shkresa e këshillit emërim e drejtësi numër 552 protokollit datë 8/10/2019, drejtuar institucionit presidentit Republikës për dërgimin e listës përfundimtare të renditjes kandidatëve të lejuar për kandidim dhe të raportit të arsyetuar të renditjes tyre për plotësimin e vendit vakant në gjykatën kushtetuese, vakancë plot shpallur nga presidenti Republikës me dekretin 10/722/7/2/2018. Po ashtu është shkresa tjetër e këshillit emërim e drejtësi 553 protokolli datë 8/10/2019, përsëri drejtuar institucionit presidentit Republikës për dërgimin e listës përfundimtare për plotësimin e vendit vakant gjykatën kushtetuese, vakancë shpallur nga presidenti Republikës me dekretin 1133 datë 4/3/2019. Është administruar shkresa 35/71 protokollit datë 10/10/2019 i presidentit Republikës me lënd kërkesë informacioni drejtuar këshillit emërim e drejtësi, shkresa e cila është depozituar në kuvend me datën 5/5/2020, me shkresën e këshillit emërim e drejtësi numër 109 protokollit datë 5/5/2020, po ashtu është administruar shkresa e këshillit emërim e drejtësi numër 665 protokolli datë 14/10/2019, mbi njoftimin mbi ecurinë e procedurave të dërgimit listës përfundimtare të renditjes kandidatëve dhe raportit të arsyetuar të renditjes për plotësimin e dy vendeve vakante në gjykatën kushtetuese, vakancat plota të shpallura nga Kuvendi i Shqipërisë. Është administruar shkresa e institucionit presidentit Republikës numër 35/35 fraksion 1 protokolli datë 5/11/2019, dërguar këshillit emërim e drejtësi mbi zgjedhjen e emërimit e antarit të gjykatës kushtetuese sipas radhës që dikton Kushtetuta e Republikës së Kipris dhe ligji numër 8577 i vitit 2000. Shkresa tjetër e institucionit presidentit Republikës 35/35 fraksion 2 protokolli datë 5/11/2019, dërguar këshillit emërim e drejtësi. Përgjigja e këshillit emërim e drejtësi datë 7/11/2019, depozituar kuvend më datën 5/5/2020, kopje e raportit vjetor mbi veprimtarinë e këshillit emërimeve në drejtësi i zgjedhur me short nga Kuvendi i Republikës së Kipris për vitin 2019, lista përfundimtare e renditjes kandidatëve të lejuar për kandidim dhe të raportit të arsyetuar të renditjes tyre për plotësimin e vendit vakant në gjykatën kushtetuese, vakancë plotë shpallur nga Kuvendi i Republikës së Kipris. Shkresa e kryetarit kuvendit drejtuar Komisionit Venecias për opinion datë 22/7/2019, shkresa e kryetarit kuvendit drejtuar Komisionit Venecias për opinion datë 30/12/2019, opinionet e Komisionit Venecias 14/8/2019 mbi objektin e kompetencës së presidentit për të caktuar datën e zgjedhjes, opinioni i Komisionit Venecias datë 19/20/2020 mbi emërimin e gjyqtarëve kushtetues, proces verbal i seancës dëgjimore me presidentin e Republikës të zhvilluar nga komisioni me datë 9/9/2019 dhe vendimin e ndërmjetëm të komisionit hetimor numër 7 datë 3/9/2019, proces verbal i seancës dëgjimore me kryetarin e këshillit emërim e drejtësi bazuar në vendimin e komisionit hetimor numër 13 datë 26/2/2020, shqyrtimi i letrës dërguar nga presidenti i Republikës i klasifikuar si sekret shtetror bazuar në ligjin numër 8457 datë 11/2/1999 për informacionin e klasifikuar sekret shtetror, të ndryshuar me VGM numër 312 datë 16/2/2011 për miratimin e rregullores për punën me informacionin e klasifikuar sekret shtetror, realizuar në mbledhjen e komisionit hetimor me dyert mbyllura në datën 22/11/2019. Këto të nderuar kolegë, janë të gjitha provat e administruara dokumentare, por dhe dy seancat dëgjimore të zhvilluara me presidentin e Republikës dhe me kryetarin e këshillit të emërim e drejtësi, që janë administruar në dosjen hetimore
të komisionit, sigurisht provat mara në zbatim të vendimeve të ndërmjetme që ka marrë ky komision. Dua të sjell vëmendjen e komisionit hetimor, e kolegëve të këtij komisioni, se komisioni hetimor ka zhvilluar deri tani 9 mbledhje dhe ka miratuar 4 vendime, 14 vendime të ndërmjetme, me të cilat janë administruar edhe provat që unë sapo citova pak më sipër. E bëra këtë listim të gjitha provave që ka administruar deri në këtë moment komisioni, përpara se të fillojmë në diskutimin shterues mbi këto prova. Bëjmë dije për kolegët, por dhe për opinionin publik, që secili nga kolegët e këtij komisioni hetimor disponon qoftë në postën elektronike, po edhe një dosje të plotë të gjitha provave që unë sapo lexova. Dhe tani ju ftoj koleg që të bëjmë një diskutim mbi këto provë. Dhe pasi të mbarojmë me diskutimin mbi provat, referuar në nenin 19 të ligjit për komisionet hetimore, në cilësinë e kryetarit, unë do të deklaroj të mbyllur hetimin administrativ dhe realizimin e planit të hetimit që ka miratuar ky komision. Pra, jemi në debatin dhe diskutimin mbi prova. Nëse kolegët kanë diskutime mbi këto prova, jeni të ftuar të merrni fjalë. Po, zoti Fino? Përpara se ne të diskutojmë për të prova, do të ishte mirë, në base si statë ju që në 18 korik do paraqitet një raport nga relatorët e çështjes që kemi ne si komisioni hetimor. Dhe mbi bazën e këtij raporti pastaj të ketë një diskutim të komisionit që ta miratoj, ose e miraton ose e hedh poshtë atë raport, se nuk është thënë që raporti që mund të paraqesin relatorët, gjithëndarë të komisionit të jenë në një mendim apo jo. Dhe në momentin që ne nuk e kemi këtë raport, por do ta kemi brenda datës 18, të na lihet koha e nevojshme, se këtu ishim mbi administrimi i dokumentave rreth mbi 40 cituat ju dhe bëtmi që cituat, plus edhe raportit që përgatitin në relatorët, ne të jemi të gatshëm për të bërë një diskutim rreth raportit përfundimtar pasaj. Nuk e di, e kam për diskutim në kështu me fjalë, në si çështje që duhet ta zgjidhim, se çfarë kuptimi ka të diskutojmë ne sot, dhe mbasi diskutojmë të bëhet një raport, dhe prapë ne do të kemi diskutim mbas atij raporti, besoj, se do ta miratojmë ose do ta rrezojmë atë raport, që të vim në seancë plenare, apo jo? Faleminderit. Faleminderit, zoti Fino. Në fakt, komisioni hetimor ka kryetar, nën kryetar dhe sekretar të komisionit hetimor, por nëse ka propozim konkret që ne të caktojmë dy relator, një nga majoranca dhe një nga opozita, që të na përgatisi një raport para prak, dhe pastaj ne në një mbledhje të radhës të zhvillojmë një diskutim mbi raportin para prak, i cili do të bazohet mbi provat që janë administruar nga komisioni hetimor, e më pas në një mbledhje që do të duhet jetë data 18 korik, ne të miratojmë raportin përfundimtar të këtij komisioni, pa e paraqyer mund të jetë mund të dalim me një raport, po mund të jetë një raport me dy mendime, sepse ne këtu në këtë komision hetimor kemi përbërje majorancë opozitë. Gjithsesi, kjo ngjelet ta vendosim në këtë mbledhje të komisionit. Po, zoti Zeneli. Faleminderit, zotë kryetar. Normalisht unë kisha shumë gjëra për të thënë lidhje me ajo çfarë ju përmblodhët në gjithë atë administrimin e dokumentacionit të ardhur nga institucionet ndryshme, nga Komisioni i Venecës, por edhe nga institucioni i presidencës. Por unë bëj dakord edhe me zotin Fino që ne më mirë është që marrë një raport të përfundimtar nga dy relatorët. Relatorët ne i kemi miratuar që në fillim të këtij komisioni, relator për palën tonë opozitare është zoti Valderi dhe me sa më kujtohet mua për ju është zoti Hyseni. Kështu që është më mirë që ne dy relatorët të ulen së bashku, të diskutojnë lidhje me gjithë ecurinë e këtij komisioni, edhe ne themi të gjithë ata që kemi neve
anët pozitive apo negative, anët që ne bashkojnë neve në këtë raport, apo do dalim një raport apo mi dy raporte. E këtë do të jalem ditës fundit, kur atë ditë neve të diskutojmë mbi këtë raport që të ardhur në komision nga relatorët. Faleminderit. Zoti Zeneli, jam dakord me sugjerimin që bën kolegu Fino, por dhe ju si nënkryetar, por ky komision ka vetëm një vendim ndërmjetëm të datës 15.7.2019, pra vendimi numër 4 me cilin ne kemi caktuar zonjën Bushka si sekretare të komisioni, por na duhet marrim një vendim ndërmjetëm tani për caktimin e dy relatorëve që do duhet na përgatisim. Janë marrë para prakt për komisionin. Është marrë vendimi, zoti kryetar. Pa të ditë që është vendosur sekretarja, është marrë vendimi që nga pala jon tjetër relator zoti Halit Valteri, dakord, edhe për ju zoti Hyseni. Dakord, nuk ka problem për ju. Dakord, nuk ka problem, ne hedhim përsëri në vendim caktimin e dy relatorëve, një nga ju dhe një nga opozita dhe një nga majoranca, dhe dy relatorët të marrin kohën e nevojshme për të përgatitur raportin para prakë. Po, zoti Zeneli? Ne du të diskutojmë në bazë të atij raporti për para se të shkojmë në parlament. Ai është diskutimi përfundimtar. Edhe atë raport du të përpilojnë dhe të ta afrojnë për para nesh dy relatorët. Ka një propozim konkret që të kemi dy relator nga majoranca dhe dy nga opozita. Është propozim që e bën kolegja Bushka. Dhe unë mendoj që të mos humbim kohë, sepse koha në dispozicion të këtij komisioni për të pasur një raport përfundimtar të miratuar dhe për t'ia dorëzuar seancës, do duhet ta dorëzojmë brenda afatit që ka përcaktuar kuvendi me vendim. Ne të caktojmë katër relatorët, t'ju vëmë dispozicion të gjitha provat që ka administruar komisioni deri në këtë fazë me vendim të ndërmjetëm, e më pas ta zhvillojmë diskutimin tonë përfundimtar mbi bazën e një raporti para prak që do na sjellin relatorët. Zoti Hyseni, zoti Zeneli, dakord. Po çfarë ndryshimi ka një relator apo dy se nuk... Dakord. Pra, sepse është volum pune, zoti Zeneli, okay, dhe koha jonë është shumë e shkurtër në dispozicion. Po isë vërtetë, zoti, unë kam shumë mbretje sepse ky komision po shkon në atë përvojën e hidhur të komisionit hetimore para prake, që nuk kanë zgjerë asnjë gjë në pat. Paktën ne në aspektin formal ta mbyllim, edhe ta mbyllim paktën në aspektin sa më korrekt brenda kushtetutës, ligjit për komisionin hetimor dhe rregullorës kuvendit. Faleminderit. Zoti Zeneli, në fakt ky komision nuk po shkon në traditën e shumë komisioneve hetimore, pasi ky komision për shkak se është kërkesa e parë në historinë e parlamentarizmit Shqipëri që është nitur për të shqyrtuar një kërkesë për shkarkimin e presidentit Republikës, do të ketë një raport përfundimtar që do të miratohet në këtë komision dhe që do të shkojë seancës plenare për miratim brenda afatit që ka përcaktuar kuvendi, që është data 30 korrik e vitit 2020. Kështu që unë ju ftoj të operojmë me kërkesën. Zoti kryetar, jam shumë dakord në aspektin administrativ të gjës, po do të më falë zoti Valteri, do të jam marrë shprehjen. Në të vërtetë ky komision po e mbaron aspektin administrativ brenda kohës së vet. Por mos harroni që ky komision është ngritur për kontrollin e ligjshmërisë kryer nga ana e presidentit, pastaj siç e tha zoti Valteri, shto ujë, shto mill. Në këtë aspekt nuk është një gjë e mirë për këtë komision edhe për këtë antar të nderuar të këtij komisioni. Faleminderit. Po faleminderit zoti Zeneli. Por ky komision e ka të përcaktuar objektin e hetimit dhe sigurisht në të gjitha takimet që kemi patur dhe me ekspertët e Komisionit Venecias, qoftë
në lidhje me objektin që ka të bëjë me anullimin e zgjedhjeve të trilla që shohet 2019 nga ana e presidentit të Republikës. Po edhe me objektin e shtuar që ka të bëjë me kontrollin e ligjshmërisë veprimeve dhe procedurës ndjekur nga ana e presidentit në kuadër të emërimit gjyqtarëve të kushtetues, është bërë qartë që nga ky komision kërkohet një ekspertizë teknike, kushtetuese dhe ligjore për seancën plenare, sepse referuar kushtetutës Republikës Shqipërisë, shkarkimi i presidentit është një procedurë e ndërvarur ndërmjet Kuvendit Shqipërisë dhe Gjykatës Kushtetuese. Ndaj komisioni hetimor në rastin konkret i kërkohet të bëjë një opinion, të hartojë një opinion kushtetues dhe ligjor në lidhje me kërkesën e kolegëve për shkarkimin e presidentit të Republikës. Dhe në gjykimin dhe vlerësimin tim, ky komision hetimor e ka përmbushur plotësisht qëllimin për të cilin është ngritur dhe seriozitetin me cilin e ka trajtuar këtë çështje. Pastaj konkluzionet e raportit përfundimtar sigurisht që do të jenë përsëri objekt diskutimi në këtë komision. Ndaj do kemi dy relator apo katër relator që ne t'i votojmë tani dhe t'ju japim kohën e nevojshme që t'na paraqesë një raport paraprak lidhur me gjetjet. Po zoti. Ndje e keqë që ne ndajmë mendime ndryshme në lidhje me qëllimin. Qëllimi i ngritjes së këtij komisioni, e thashë më përpara, është për veprimet e ose mosveprimet e presidentit Republikës. Unë dhe opozitarët që jemi pjesë e këtij komisioni nuk kemi qenë dakord me shtimin e objektit të këtij komisioni. Je kemi qenë dakord, rënë dakord për shtimin e kohës të këtij komisioni për shkak të disa situatave jo të zakonshme që kaloi vendi ynë. Por të tjerat ne kemi qenë kundër edhe absolutisht i qëndrojmë aty mendimi dhe aty veprimi që kemi bërë në atë ditë. Faleminderit. Ka propozim tjetër apo të vazhdojmë me propozimin që bëri zoti Fino dhe zoti Zeneli, që zoti Valteri nga opozita dhe ne nga majoranca zonjën Bushka, nëse do lëmë dy relator, t'i hedhim votim që t'i kemi dy apo katër relator. Si e mendoni, koleg? Është çështje që e vendosim ne. Mendoj se dy. Dy janë mjaftueshëm. Po. Atëherë, kush është dakord që zoti Valteri nga opozita dhe zonja Bushka nga majoranca të jenë dy relatorët që do të hartojnë? Po, zoti Zeneli? Jam shumë dakord që zonja Bushka t'ju profesor ju edhe është një zonjë nderuar edhe një profesionist nderuar, por nuk jam shumë i qartë lidhje me pozicionin si sekretare e këtij komisioni. A mund të jetë? Nuk. Sepse zonja Bushka është antare e këtij komisioni përfaqësuese e majorancës. Po është edhe sekretare. Po thjesht sekretare e komisionit që ka është marrë me anën administrative të mbarvajtjes punës së komisionit dhe nuk ka lidhje me funksionin si deputete përfaqësuese e majorancës. Okej. Okay. Dakor. Me vendim zonja Bushka nga majoranca dhe zoti Valteri caktohen si relator, të cilët do të hartojnë raportin para prak për komisionin hetimor lidhur me gjetjet e këtij hetimi. Por në bazë të nenit 19 të ligjit për komisionet hetimore, për para se të përgatitet raporti përfundimtar i komisionit, unë më duhet ta deklaroj të mbyllur hetimin administrativ si pas planit të hetimit. Pra, ky plan hetimi që ne kemi miratuar dhe që lidhet me objektin e komisionit hetimor, si me objektin e parë, ashtu edhe me shtesën e objektit, është e zauruar me administrimin e opinionit komisionit Venecias të datës 19 qershor 2020, është e zauruar tërsisht. Dhe nëse kolegët nuk kanë prova të tjera për të administruar në komisionin hetimor, unë dua ta jetë në votim që ne ta deklarojmë të mbyllur hetimin administrativ dhe ezaurimin e planit hetimit që ka miratuar ky komision, e më pas provat
e administruara të vijë në dispozicion të dy relatorëve për hartimin e raportit paraprak. Mbylljen e hetimit të komisionit. Pra, atërës, komisioni hetimor i quan përfunduara hetimet me përmbushjen e të gjitha pikave të planit hetimit dhe ftoj dy relatorët, zonjën Bushka dhe zotin Valteri, që të na paraqesin në mbledhjen e radhës raportin paraprak për kolektet tjera të komisionit, mbi bazën e cilit ne do zhvillojmë dhe diskutimin për miratimin e një raporti përfundimtar. Zoti Zeneli, koleg, zoti Valteri, zonja Bushka, nisur dhe nga koha që na dikton vendimi i kuvendit, ne do na duhet që të kemi një mbledhje shumë shpejt komisionit hetimor për të paraqitur raportin paraprak. Kur mendoni se mund ta keni gati raportin paraprak? Që të caktojmë mbledhjen e radhës. Minimumi duhet 2-3 ditë kohë, besoj. Mos do më shumë. Po thash minimumi, thash 2-3 ditë. Do me thënë, maksimum mund të alëm të hanën. Valteri, do ishte që të respektonim plotësisht afatin që na dikton vendimi kuvendit, data 17, dita e prëmte. Do duhet tjetë afati ku relatorët do duhet na paraqesin raportin paraprak të hetimit. Me qëllim që ditën e hanë, ne të zhvillojmë diskutimin dhe miratimin e raportit përfundimtar për seancën plenare. O kryetar, edhe një sugjerim kam, lutem. Sala ku ne bëjmë mbledhjet e komisionit, që është atje lart, mund të respektohet distanca 2 metra sala sipër, sepse ka hapësirë për gjithë. Po merremi çështje shumë të rëndësishme dhe po merremi online. Të paktën ditën e premte dhe ditën e hënë ti bëjmë mbledhjet atje, sepse janë 4 këtej, 4 atje dhe ka hapësirë, mund të respektohet ajo. Zoti Valteri, të falenderoj për sugjerimin, po kjo është një vendimarrje e konferencës kryetarëve dhe unë përveç se ta parashtroj këtë kërkesë që ju boni në komisionin e timor në konferencën e kryetarëve, nuk kam të agër tjetër. Jo, pra, unë do ta sugjerim që ju ta unë do ta parashtroj në konferencën e kryetarëve sugjerimin që ju bëni për të zhvilluar dy mbledhjet e komisionit hetimor që mbeten në sallën e byros kuvendit duke respektuar distancat përkatëse, por kjo është një vendimarrje që i takon konferencës kryetarëve. Dakor. Atëherë bëjmë dakord që në datën 17 ne të zhvillojmë mbledhjen e radhës të komisionit për të diskutuar mbi raportin paraprak. Dakor. Sa të më ta e bëjnë ulë. Pretor, ju thatë me 17 marim raportin. Sa raportin asa tri, kur e ta lexojmë? Eksakt, ne duhem ta lexojmë, ta përgatitemi. Po, ju si. Jo, me 17 do merrni raportin, do e prezantojnë kolegët dhe me datën 20 do zhvillojmë diskutimin mbi raportin. Dakor. Tanim duket se unë qesh i qartë, me 17 kolegët do na prezantojnë raportin paraprak. Ne do marrim me 17 raportin dhe në mbledhjen e datës 20 korrik që i bie ditë e hënë, do zhvillojmë diskutimin mbi raportin dhe miratimin e raportit. Okay. Ndërsa lidhur me orën e zhvillimit të mbledhjes, në datën 17 që është dita e premte, sekretaria e komisionit hetimor do t'ju njoftoj për orën e mbledhjes. Okay. Bjem dakord? Atëherë me kush është pro? Kundër s'ka, miratohet që në datën 17 ora do t'ju njoftohet nga sekretaria e komisionit, ne të zhvillojmë mbledhjen e radhës për prezantimin e raportit paraprak që do të bëjnë dy relatorët, zonja Bushka dhe zoti Valteri, e më pas në mbledhjen e datës 20 të kemi diskutimin mbi miratimin e raportit përfundimtar. Me këtë votim e mbyllim mbledhjen e komisionit hetimor për ditën e sotme. Mbledhja e radhës e komisionit siç u la do zhvillohet ditën e premte në datën 17. Hajt miru pafshim pra. Shumë faleminderit për prezencën, ditë mbar dhe javë mbar. Zoti Alimadhi, herës tjetër mundohuni të respektoni orarin e mbledhjes se në zyrë jeni. Yes. Faleminderit dhe ditë mbar. Yes.